अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अमूमन हम जब अल्लाह ताला के फजल और इनाम को देखते हैं Në përgjithësi, तो अक्सरियत kur shohim bekimet dhe dhuntitë e Allahut të अल्लाह lartësuar, ताला के फजल और इनाम के atëherë जिक्र पर shumë kush prej nesh, Alhamdulillah duke i nikolta parë ato, shpreh pa pritmas Chahe use alhamdulillah, अलहम्द edhe pse ai të ketë njohuri të thella të shprehjes alhamdulillah apo jo, या ना हो एक duke माहौल pasur में parasysh उठान की वजह से kultivimin e kësaj shprehjeje dhe kësaj ndjesie në një shoqëri të dhënë, तकल्लुफ नहीं कहा जाए jemi bërë जरूर të vetëdijshëm që edhe nëse e themi si imponim, इल्म से कम इल्म को भी por kjo shprehje duhet ये artikuluar एहसास जरूर patjetër. होता है Edhe pse robi mund të jetë me dije krejtësisht elementare, por जो अल्लाह ताला की prapë se prapë ai është i vetëdijshëm të shqiptojë këto fjalë बस që kallëzojnë lavdërimin e Allahut të lartësuar. हर ऐसे मौके पर जिससे Prandaj një musliman ahmedian në çdo rast kur fiton ndonjë gëzim apo kur i zbresin bekimet e Zotit अल्लाह ताला की तरफ से ose gjen ndonjë dhunti për e tij या किसी apo në çfarë do lloj mënyre ये एहसास हो është i ndërgjegjshëm që se Zoti po e bekon. Atëherë ai sigurisht shpreh elhamdulillah. Pra, në çdo rast gëzimi, qoftë individual apo kolektiv, për gjithë xhamatin, या जमाती तौर पर madje अल्लाह ताला का फजल çdo musliman ahmedian është i detyruar të shpreh elhamdulillah और ये në raste të अल्हम्दुलिल्लाह tilla के अल्फाज gëzimi. की अदायगी Por हर ऐसे shqiptimi मौके këtyre पर fjalëve i sjell एक अहम më जिक्र shumë मुँह से bekimi folësit, kur ai shpreh këto fjalë duke menduar mirë dhe duke ditur thelbin e इन tyre. अल्फाज की अदायगी का इजहार अल्फाज Ne कहने वाले के ahmedianët लिए jemi me fat që pranuam imamin e kohës dhe Mesuhin e premtuar selam. होता है Dhe për shkak të këtij besimi ne nuk hasim asnjë lloj vështirësie në zbërthimin e domethënies së shprehjes elhamdulillah apo të kuptimit dhe thelbit të fjalëve të tjera të Kuranit, कि हमने por me kusht që të jemi përkushtuar asaj. और मसीह माऊद Kjo sepse Hazrat Masihu premtuar selam duke fituar dije dhe njohuri nga Allahu i lartësuar na ka shpjeguar shpirtin dhe thelbin e saj. हमें अल्हम्दुलिल्लाह Hazrat Masihu premtuar selam ka shpjeguar kuptimin e shprehjes elhamdulillah nga disa këndvështrime. दिक्कत नहीं Tani do të tregoj një shtjellim të shkurtër të fjalës hamd, domethënë lavdërim, क्योंकि përmes fjalëve të Mesihut të premtuar selam. Ai shkruan: ताला से इल्म पाकर le të sqarohet që hamd, रूशनास करवाया domethënë lavdërim,
nënkupton atë lavdërim që i bëhet dikujt i cili është i denjë për lavdërim, për shkak të sjelljes dhe veprës së tij fisnike. Po kështu, ai është lavdërimi i atij mirëbërësi, i cili dhuron me vullnetin e tij dhe favorizon sipas dëshirës së tij. Realiteti i lavdërimit i atribuohet vetëm asaj që njëje e cila është burim i çdo bekimi dhe drite dhe i bën mirësi dikujt me vetdije të plotë dhe jo në mënyrë të pavetdijshme apo nga ndonjë imponim. Këto kuptimet e fjalës hamd gjenden vetëm në qenien e Zotit të gjithdijshëm dhe të gjithshikues. Dhe vetëm ai është mirëbërës dhe të gjitha mirësitë burojnë vetëm prej tij, qoftë në fillim apo në fund. Lavdrimi i takon vetëm atij, qoftë në këtë botë, qoftë në botën tjetër, dhe çdo lavdrim që u drejtohet të tjerëve në vend të tij i kthehet vetëm atij. Pra, ky është botë kuptim që mbart fjala hamd. Kur ne do të shprehim Elhamdulillahi Rabbil Alamin duke marrë parasysh këto kuptime, atëherë ajo shndrohet në lavdërim të vërtet që një besimtar duhet t'i përkushtojë vetëm Zotit. Në Kur'an, fjala hamd është përdorur disa herë duke na tërhequr vëmendje ndaj lavdërimit të Allahut të Lartësuar. Megjithatë, tani do të flas duke u përmbajtur këtij fragmenti dhe do ta shtjelloj atë edhe pak. Pra, në rast të parë, lavdërimi duhet të drejtohet personit të denjë si rezultat i sjelljes së tij të shkëlqyer. Në përgjithësi, në këtë jetë, njeriu lavdron tjetrin. Ndërsa Mesihu premtues selam tregon se lavdërimi duhet të referohet vetëm atij i cili është i denjë për ta. Dhe më shumë se Zoti. Kush mund të jetë i denjë për lavdërim? Kështu që së pari duhet të mbajmë parasysh se të gjitha lavdërimet i atribuohen Allahut të Lartësuar, sepse ai është më i denjë për të lavdëruar. Pastaj Mesihu premtues selam ka thënë se lavdërimi duhet drejtuar atij personi që ka bërë favore dhe përkraje me vullnet dhe dëshirë të lirë. Pra, kur zbresin dhuntit dhe mirësitë e Allahut, atëherë më shumë se veprat e njerëzit, ato rezultojnë nga dëshira e Allahut. Nga një herë Allahu Lartësuar duke shfaqur atributin e tij të qenit Ar-Rahman, bekon njeriu pa qenë veprën e njeriu. Pra, pa pasur veprën e njeriu, Zoti i bekon ose i shpërblen robët mijëra herë më shumë se sa ai kishte vepruar. Ose nëse Allahu Lartësuar shpërblen përmes atributit Ar-Rahim, atëherë edhe ky rezultat vjen nga dëshira e tij. Është Allahu i cili e mundson njeriu që të realizojë diçka apo t'i lutet që të shfaqë rezultate të mbara, dhe kështu Allahu të bekojë robën. Së treti, Hazret Mesihu premtues selam tregon që ai të ketë bërë favor sipas dëshirës së tij. Dhe përveç Zotit, a ka dikush që bën më shumë mirësi me dëshirën e vet? Allahu ka dashur që t'i bëjë mirësi robërve të tij. Prandaj ai ka përhapur gjerësisht edhe mëshirën e tij. Kur premtimet e Zotit bashkohen me dëshirën e tij, atëherë zbresin rrëmbyeshëm mëshira, mirësitë dhe bekimet e Zotit si shi, aq shumë sa që njeriu s'mund t'i vërë kufi. Sjellja e tillë e Zotit sot në shfaqet në lidhje me xhamatin e Mesihut të premtuar selam. Sepse premtimet e Allahut dhe mëshira e tij shpalin fitoren dhe mbizotrimin e Mesihut të premtuar selam. Përveç kësaj, Mesihu premtuar selam ka nënvizuar që në të vërtet lavdërimi i atribuohet asaj qenjeje e cila është burim i çdo bekimi dhe drite. Pra, kur robi shqipton fjalët Elhamdulillah, ai duhet të mendojë se është vetëm qenia e Zotit që i siguron njeriu çdo lloj mirësie. Madje ai është edhe drita e qiejve dhe të tokës, siç tregon Kurani, që Allahu nuru samawati wal ard. Domethënë Allahu është drita
e qiejve dhe të tokës. ऐसी बारिश होती है Pra kur ai është Jiska nur, insan domethënë ihata bhi dritë, nahi kar sakta. atëherë njeriu duhet i drejtohet vetëm atij, और ये सूरत हाल e nënshtrohet vetëm atij. हज़रत मसीह मौद Dhe अलैहिस्सलाम kështu की duke bërë lavdrues i vërtet, njeriu i tillë के वादे del nga errësirat dhe hedh hapat për herë drejt dritës. Ktu na shfaqet një tjetër aspekt i lavdërimit të Zotit, siç ai na tregon vetë, duke thënë Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur. वो ज़ात होती है Domethënë Allahu bëhet miku i atyre që besojnë तमाम फैज़ और नूर dhe i nxjerr ata nga errësirat dhe shpihen në dritë. बस जब अल्हम्दुलिल्लाह Kur Zoti i bëhet इंसान कहे mik dikujt, तो ये atëherë i सोचते hapen horizonte të reja të botë Allah kuptimit Taala të ki zat fjalës hai. Alhamdulillah. जिससे इंसान Po को kështu, i niset edhe një varg i ri mirësish prej Allahut të वही lartësuar. ज़ात है जो ज़मीन Pra आसमान ai का नूर भी që i है। përmbahet अल्लाह ताला lavdërimit të vërtet, अल्लाह नूर समावात fiton mirësitë e Allahut dhe i shfaqet një sjellje e veçantë e Zotit, ku ai e mbështet रुजू करे me bekime të vazhdueshme njëri pas उसके tjetrit. आगे झुके और यूं फिर Pastaj हकीकी हमद करने वाला Hazrat बनकर Musi premtuar selam ka अंधेरों shkruar से रोशनियों की तरफ फिर ऐसा इंसान që nuk duhet harruar që Allahu i lartësuar nuk i bën favor dhe mirësi dikujt pa vetdije ose duke pasur ndonjë imponim. इंसान का एक और मजमून शुरू हो Përkundrazi, mirësitë e tij shfaqen me dijen e tij të plotë. अल्लाह वलीउल्लज़ीना Pra ai është i dijshëm për favoret të bëra मिनज़्ज़ुलुमात dhe nuk kërkon asnjë shpërblim karshi tyre. Megjithatë, अल्लाह ताला ai e उन लोगों njofton को दोस्त robin हो जाता है se nëse जो ai ईमान लाते हैं mbë- और उन्हें se nëse ai mbetet mirënjohës, angazhohet në lavdërim të sinqert और të जिस Zotit बंदे का dhe përmbysh Allah Taala detyrat dost e të vali ho qenit jaye. njeri. Atëherë, फिर उसे se thot në Kur'an, अल्हम्दुलिल्लाह का la in shakartum la नया azidannakum. इतराफ़ Domethënë, nëse ju bëheni mirënjohës ndaj meje, atëherë unë me siguri do t'ju jap akoma më नया shumë. सिलसिला शुरू हो जाता है Pra, dhuntit dhe favorit e mia ndaj jush हकीकी हमद do करने të वाला rriten akoma më shumë. अल्लाह ताला के Madje फज़ल këto का favore dhe mirësi nuk do t'i përkasin vetëm jetës së kësaj bote, और इस वारिस por बनने do का të एक vazhdojnë të ju shoqërojnë edhe në botën लामकाही tjetër. सिलसिला फिर Dhe ju do të vazhdoni të shijoni frutet të pashteshme të lavdërimit të फजल sinqert. होता चला जाता है फिर आपने ये भी फरमाया कि ये भी याद रखने वाली बात है कि अल्लाह ताला Mesih premtuar selam gjithashtu ka thënë गैर se mos harroni इंसान करता है që lavdërimin që ju i thurni krijesës së Zotit apo të tjerëve në vend të Zotit, edhe ajo ju orienton drejt Zotit. जानता है Një besimtar i sinqert duhet të ketë dijeni që synimi i çdo lavdërimi është Allahu, sepse ai është Zot i të gjitha fuqive. Ai është krijues i tokës dhe të qiejve, गुजार बनोगे dhe të çdo gjëje që gjendet në të, हकीकी हमद करते qoftë frymore apo jo frymore. बंदगी Pra këtu përfshihen bota shtazore, bimore dhe njerëzore dhe krijuesi i tyre dhe të atributeve të tyre është Zoti, में मिलेगा prej të cilit njeriu mund të fitojë dobi. और एहसानात Pra asgjë nuk zotron ndonjë rëndësi dhe vlerë derisa Zoti nuk ja krijon atë veti, që i sjell dobi njeriu. इस दुनिया में Janë shumë gjëra që ne shohim në botën tonë, बल्कि vetit e tyre dobi prurse janë krijuar nga Zoti dhe njeriu s'mund të fitojë ato dobi derisa nuk do Zoti. हम के ना खत्म होने वाले फल तुम खाते चले जाओगे फिर यही फरमाया Kështu që कि इस बात को भी याद kur रखो njeriu कि इस दुनिया में fiton veti dhe cilësi vetëm përmes dëshirës, vullnetit dhe ligjit të Zotit, atëherë edhe pse ne marrim dobi तुम करते हो nga mjetet dhe burimet të tjera, वो भी por lavdërimi i vërtet duhet i drejtohet vetëm ले atij. जाने वाली होनी चाहिए Pra lavdërimi duhet i përkushtohet vetëm atij, sepse ai na krijoi këto mjete dhe kushte, për të cilave robi i Zotit merr dobi. बात का इस बात का इदराक और फहम होना चाहिए कि इस तमाम Po, तारीफ është edhe kjo porosi që të jemi वो है mirënjohës edhe robërve të Zotit. Nëse fitoni ndonjë dobi për dikujt tjetër, atëherë duhet të jeni mirënjohës edhe ndaj ज़मीन व tyre. आसमान Nëse ne falenderojmë njerëzit me këtë qëllim, që Zoti i ka चाहे वो caktuar, जानदार që Zoti i ka caktuar për dobin ton, duke bërë mjet për të na sjellë ndonjë të mirë apo fitim, इंसान है atëherë सबको पैदा edhe करने kjo është mirënjohja ndaj Zotit. और उनमें वो खुसूसियात पैदा करने वाला Madje खुदा ताला kjo mirënjohje i atribuohet vetëm atij,
Vetëm atij Zoti, i cili është krijues i të gjitha botëve, किसी भी i चीज cili jo vetëm që na krijoi, por na mundsoi edhe mjete dhe kushte që na duheshin për zhvillimin dhe progresin ton të अहमियत të कोई mëtejshëm. नहीं जब तक कि खुदा ताला उसमें वो खुसूसियत Kur njeriu या ताकत पैदा arrin këtë shkallë, atëherë ai asnjëherë nuk guxon të ngrej dikë në shkallën e Zotit. Ai nuk mendon që ai arriti qëllimin e tij përmes filan personi, apo filani i azgjidhi problemin. इस जमीन पर भी Zoti i vërtet është vetëm Allah, i cili është Zoti i të gjitha पहुंचाने botëve. की खासियत उनमें Pra खुदा ky ताला ने është karakteri i besimtarit, që edhe nëse ai u shpreh mirënjohje njerëzve, अल्लाह ताला ने चाहे por kupton se burimi i çdo të mire është vetëm qenia e Zotit. हर खसूसियत Madje nëse sheh mirësjelljen हर एक dhe përkrajen e dikujt ndaj tij, ai prap mendon që shkaku i kësaj mirësjelljeje është qenia e Zotit, i cili i shtiu ndërmend të cilë me dhemshuri ndaj के tij. बाद शुक्रगुजारी भी हकीकी शुक्रगुजारी भी खुदा ताला की होनी चाहिए और हम उसी की करनी चाहिए कि उसने ये असबाब और Pra, सामान पैदा फरमाए। mendimi i një besimtari ka arshi çdo dobi që fiton ai në çfarë do lloj अल्लाह के बंदे mënyre. ने Orienton drejt Zotit të lartësuar. एक मोमिन ने फायदा उठाया Nëse e tillë është gjendja e besimtarit, atëherë ky është kuptimi i vërtetë i fjalës hamd, domethënë lavdërim, बंदों की भी करनी चाहिए अगर तुम ndaj të किसी दूसरे cilit इंसान से na ka फायदा tërhequr उठाते हो, vëmendje Mesih premtuar तो selam. उसके भी शुक्रगुजार बनो अगर बंदों की शुक्रगुजारी इस नीयत Është से की bekimi i जाए Allahut të Madhërisëm që pjesa mbizotruese e antarëve të xhamatit lavdërojnë Zotin pikërisht me këtë mendim, उसे मेरा फायदा sepse edhe besimi rritet bashkë me këtë lavdërim të sinqert. मेरी बेहतरी Ne के duhet të जरिए jemi बनाया mirënjohës ndaj Zotit edhe bashkërisht si xhamat, që të jemi gjithmonë angazhuar në lavdërimin e Tij. Ka shi të gjitha atyre favoreve dhe mirësive që ai na bën për përparimin e xhamatit. और ये Për këtë duhet të शुक्रगुजारी jemi të ndërgjegjshëm për thelbin dhe shpirtin e fjalëve alhamdulillah. तमाम जहानों का रब है जिसने हमें भी पैदा किया Kur और हमारी परवरिश के gjithkund समान do të किया thuret और बाकी lavdërimi i Zotit në këtë mënyrë, atëherë edhe mirësitë dhe favorit e Zotit do të na zbresin më shumë se kur. कि इस Ky बंदे की lavdërim वजह i से vërtet i shkakton besimtarit në revolucion shpirtëror në jetën e tij, e mbron atë रब nga shfaqjet të हकीकी imta रब të अल्लाह ताला shirkut, होता है, जो रब्बुल e आलमीन bën njeriu adhurues të vërtet, बस ये dhe एक pastaj मोमिन की duke शान kërkuar है porosi të tjera i tërheq वो vëmendje बंदों के për zbatimin e tyre. एहसानों का भी E shtyn शुक्रगुजार होता है। besimtarin për të shfaqur vlera të larta dhe morale të shkëlqyera. एहसान का Pra për मम्मा këtë arsye duhet të jemi gjithmonë në kërkim të këtij niveli ku mund të bëjmë lavdërime të sinqerta. बल्कि जब किसी से किसी की तरफ से नेक सलूक देखता है Në hutben e gjumas së kaluar, të cilën e kisha mbajtur në की Kanada, ज़ात को समझता है unë kisha përmendur për të rinjt e Kanadasëve të Amerikës, दूसरे के दिल में se Allahu u ka mundësuar që të angazhohen në çështjet e xhamatit dhe sidomos në vendosjen e kontakteve बस एक हकीकी të reja मोमिन की सोच me të tjerët. Sigurisht edhe këto kontakte चाहे वो kanë sjell rezultate किसी të के tyre. जरिए पहुंच रहा हो Ata kanë krijuar kontakte me intelektuale dhe personalitetet të larta të këtyre जब vendeve. ये जरूरत हो Si rezultate e këtyre kontakteve ose këtyre marrëdhënieve, kur në shkova atje, हमें तो जो ata zhvilluan takimin tim me këta तो जो personalitete. कायम करने का फरमाया है Shumica prej tyre erdhën në qendrën e xhamatit për अफराद takim. जमात की अक्सरियत Pra pata rast dhe mundësi për të drejtuar atyre figurave të larta të shtetit, हम për të cilët në përgjithësi mendohet se ndoshta nuk do të vinë. कि ईमान भी इस हकीकी हमद के साथ ही तरक्की करता है लेकिन मिन हसल जमात भी Pra हमें unë u यही drejtova सोच रखनी चाहिए pata mundësi për të drejtuar personaliteteve të rëndësishme që përcaktojnë drejtimin e politikës botërore, आगे बढ़ता हुआ dhe atyre që sundohen në botë dhe hartojnë politikën e saj. अल्लाह ताला की Pra gjeta mundësi për të dhënë atyre disa këshilla. Kjo erdhi si rezultat e këtyre kontakteve që antarët e xhamatit kishin me ta. हर तरफ हमद हो रही हो Dhe të rinjtë e xhamatit luajnë rolin kryesor në këtë अल्लाह के aspekt. फजलों की बारिश भी पहले से कई गुना बढ़कर बरसेगी Por unë gjithashtu do t'ju tërheq vëmendje këtyre të rinjve që janë në Amerikë, Kanada apo në ndonjë vend tjetër të botës, që mos kujtoni se keni arritur ndonjë fitore përmes këtyre lidhjeve dhe इंसान kontakteve. को
हकीकी Po, आबिद sigurisht, बनाती है Allah i Madhërisht ju ka dhënë një mundësi फिर që të keni lidhje të ngushta me këto उन हुक्मों figura की तलाश dhe करके t'u përcjellni atyre mesazhin e उन vërtetë पर dhe अमल करने की paqëdhënës të तवज्जो Islamit. दिलाती है जिनका अल्लाह ताला Ose nëse më keni Kanë prezantuar hukum me këto persona apo organizuar इंसानी apo कदरों को keni organizuar ndonjë ceremoni me ta, अपनाने atëherë Allah i lartësuar më ala mundsoi akhlaq mua që të tregoj mësimin e bukur të Islamit dhe të them atyre që marrin बस ये vendime हमद है që marrin vendime rreth करने की shteteve të हमें botës se si mund të udhëzojmë तलाश नहीं botën. चाहिए गुज़श्ता जुमे के खुतबे में मैंने जो कनाडा में Të दिया था gjenden kudo në botë. अमेरिका और Por me qenë se sa po कनाडा jem के kthyer nga नौजवानों turneu को Amerikës dhe जिक्र किया था Kanadas, कि अल्लाह ताला prandaj ने dua t'u उनको drejtohem në तौफीक दी mënyrë të veçantë këtyre कि djemve, वो që të mos kujtojnë se arritje dhe sukseset e tyre burohen nga ndonjë veti të tyre, कामों में एक्टिव हुए por हैं duke konsideruar और खास तौर पर mirësinë e Allahut, ata duhet të angazhohen në lavdrimin e बढ़ाने tij. में गैरों से Këtë mundësi që të krijoni këto lidhje. और Qëllimi im ताल्लुकात mbrapa këtyre lidhjeve nuk बेहतर është नताइज भी निकले e as nuk do të jetë और që बहुत të से arrijmë पढ़े लिखे लोगों interesa से personale. उनके राब्ते हुए हैं I vetmi qëllim yni उन मुल्कों की është që t'i prim बड़ी botës, शख्सियात से उनके राब्ते हुए pra हैं duke përdorur të gjitha aftësitë tona, përpiqemi t'i tregojmë botës उन राब्तों की वजह से rrugën e drejtë. जब मैं वहाँ गया तो मुख्तलिफ लोगों से मुझे मिलाया भी गया उनसे मिलने का मौका भी दिया अक्सर हमारे Nëse ajo pranon këshillën tonë, pra nëse bota pranon këshillën tonë, atëherë बड़े बड़े लोग जो çdo gjë shkon për sambari. तक नहीं आएंगे Përndryshe, të paktën ne përmbushim detyrën tonë që të mbrojmë botën nga shkatrimet dhe trazirat, वो लोग जो मुल्कों की पॉलिसीज बनाते हैं sepse rrugën që ndjek bota sot na alarmon për një situatë të jetë दुनिया के बारे shkatruese. में पॉलिसीज बनाते हैं उनको भी Kemi nevojë që t'i bëjmë thirrje botës për t'i ofruar Zotit të saj. Nëse dikush kujton se ne kemi agjendë të fshehur në lidhje me këto kontakte, apo ne kemi realizuar këto kontakte me anë të aftësisë dhe përpjekjeve tona, apo e ardhmja e xhamatit lidhet me këtë, atëherë le të dihet se ai është plotësisht i gabuar. मैं ये तवज्जो दिलानी भी चाहता हूँ कि किसी दुनियावी Siç kam shteluar në lidhje me çështjen e lavdërimit, बड़ी se e tillë është dëshira e Zotit, që të bekojë xhamatin e Mesihut e Premtuar selam me arritje të mëdha. Përpjekjet tona modeste luajnë rol shumë të vogël në këto arritje, आपकी पहुंच हो ndërsa rezultatet shfaqen si favore nga Allahu i Madhërisht. और Pra, fryti i çdo përpjekjeje arrihet më shumë nga mirësitë dhe favorit të Zotit sesa nga aftësia dhe mundimi i një individi. Madje në të vërtetë çdo gjë është kushtëzuar vetëm me mirësinë e Zotit. उन लोगों से मुझे मिलवाया Nëse ne e mbajmë parasysh këtë mendim, atëherë do të shtohen bekimet e Zotit. तो मुझे Përndryshe, तौफीक दी ne nuk kemi varur asnjë shpresë nga banorët e kësaj toke. तालीम बताऊं E as nuk është ky qëllimi im. को जो दुनिया के बारे में फैसला करते हैं बताऊं कि दुनिया के रहनुमाई Lexuesit e gazetës Al Fazl do të kenë lexuar raportin e turneut tim. बस Se atje në një ndërtesë që quhet Capitol Hill, ku ulet कहना चाहता हूं Kongresi dhe Këshilli i Ministrave, sekretarëve të shtetit amerikan, dhe merrin vendime të rëndësishme इसलिए वहां के që lidhen me shtetin e tyre si dhe me vendet e tjera të botës. को अपनी Tu ndodhen edhe zyrat e departamenteve të rëndësishme. किसी खूबी पर महमूद Pra në këtë ndërtesë ishte zhvilluar një seminar. ताला का फजल Unë pata mundësi për të drejtuar atyre. कि उसने आपको ये मौका दिया Kundërshtarët tanë, sidomos në Pakistan, kanë tentuar të përdorin këtë eveniment kundër nesh, अपना जाती मुफाद për उठाना të nxitur edhe një herë opinionin publik kundër ahmedianëve. Megjithatë, duke mos pasur asnjë përkrahje, përpjekjet e tyre dështuan plotësisht. Ata सीधे रास्ते पर propaganduan që Gjoja unë kishe shkuar në Amerikë për të kërkuar ndihmë politikanëve amerikanë për kauzën e xhamatit, për hir të xhamatit. दुनिया को फसादों और Apo larg qoftë kisha shkuar atje për të kurdisur ndonjë komplot kundër shtetit pakistanes. पर दुनिया चल रही है Çdo gjë që kam thënë atje, ata mund të shikojnë dhe dëgjojnë, नजर आ रही है dhe pastaj mund të nxjerrin përfundimin e tyre me panshmëri dhe drejtësi. Por fatkeqësisht këto tipare, pra panshmëri dhe drejtësia,
u mungojnë हमारा कोई fort. मुफाद वाबस्ता है Le të gjikojnë या हमारी vetë कोई se अपनी a kisha काबिलियत shkuar atje për të की marrë वजह से diçka ताल्लुकात बने apo për të dhënë या जमात dhe për të अहमदिया की treguar diçka atyre. तरक्की से वाबस्ता है Ne mbështetemi vetëm tek Zoti i lartësuar. जैसे कि मैंने Po वजाहत ashtu edhe përparimi i xhamatit vjen nga bekimet e Zotit कि ये अल्लाह ताला dhe jo nga përkraja e ndonjë shteti dhe as nuk na ka rënë ndërmend जमात को तरक्कियात से नवाजे और इन तरक्कियात के हसूल में हमारी अदना कोशिश होती है për sa i përket akuzës për komplot kundër Pakistanit. वो अल्लाह ताला की तरफ से Le të dinë ata एहसान के se ne ushqehemi me një dashuri të qiltër ndaj atë zeut ton. Shumë herë më shumë se ata që nuk kanë asnjë rol në themelimin e Pakistanit e as në formimin e tij. Madje मेहनत से ज्यादा këta që na akuzojnë por rëmbejnë pasuritë e shtetit dhe e shpihen vendin drejt shkatërimit. कायम रखेंगे Për sa i takon akuzës që ne kishim për të marrë diçka për tyre, दुनियादारों से atëherë të them edhe një नाम herë. कुछ लेना है न हमारा Atëherë të them edhe këtë, që në vitin मेरे अमेरिका के दौरे 2008, की रिपोर्ट्स pra në vitin jubilar, पढ़ने वालों ने तो पढ़ ली होंगी kur kisha vajtur në Amerikë për të marrë pjesë në gjelsa atje, xhamati gjithashtu kishte organizuar इमारत में një recepcion për mua, ku ishin të ftuar shumë persona vendas, बैठ ndërta ishte vetëm një senator që erdhi për pak kohë. जहाँ और भी मुख्तलिफ Ai qëndroi për 5 minuta dhe pastaj u largua para ceremonisë, pra para se të fillonte ceremonia. फंक्शन भी हुआ था एक हॉल Me sa mbaj mend, nuk ka मैंने उन्हें qenë मुख्तलिफ asnjë senator apo kongresmen tjetër përveç tij. हमारे मुखालफिन ने Unë fola me të për 2 minuta dhe gjatë bisedës ai më pyeti, "Ju çfarë kërkoni prej meje?" उछालने की कोशिश की खासतौर पर Nga mënyra se si foli, mu duk sikurse më pyet, भड़काया जाए se çfarë lypni prej meje? Sepse ndoshta për pakistanezët ata ashtu mendojnë se çka lypni prej nesh. ये था मौका Unë i kisha thënë atëherë मैं se unë nuk lyp asgjë prej ti. अमेरिकी हुकूमत से कोई Kam ardhur vetëm t'ju tregoj se nëse ju sinqerisht dëshironi të sillni paqen në botë, मुल्क के खिलाफ atëherë çfarë rrugësh duhet të ndiqni dhe çfarë politike duhet të hartoni. साजिश करने की Megjithatë, ये तो ky është i vetmi senator në atë program, që qëndroi vetëm për disa minuta dhe bisedoi me mua इंसाफ की e आंख pastaj u largua. नहीं है खुद ही फैसला कर लेंगे और हर अक्लमंद Por फैसला për कर sa i përket rëndësisë së kësaj ceremonie që është zhvilluar tani në Capitol Hill, या unë kisha vetëm këtë synim që nëse të mblidhen këta politikanë dhe intelektual, atëherë अल्लाह की जात पर है जमात की तरक्की खुदा ताला atëherë le të marrin vesh nga disa aspektet e mësimeve të Islamit. कभी हमारे दिल में ये ख्याल आए Dhe ndoshta duke dëgjuar ato, ata mendojnë për të vepruar drejt. इसका सवाल है तो हम इन लोगों से ज्यादा खुद से मोहब्बत करने वाले हैं जिनका ना Një पाकिस्तान ditë के para kësaj ceremonie, një gazetare nga kanali ndërkombëtar i lajmeve CNN më mori në intervistë dhe ना इसके कायम रखने में përveç të tjerash, ai më drejtoi edhe një pyetje duke thënë, लूट रहे हैं si ndjeni kur po ju krijohet rasti aq i volitshëm? Unë i thash, madje sa kaq më doli nga goja, që nuk është ndonjë rast i veçantë për mua, कि 2000 që të emocionohem së tepërmi. जो Qëllimi kryesor i udhëtimit tim në Amerikë është që të takoj njerëzit e xhamatit tim मुकामी लोग dhe të nxis ata drejt përmirësimit dhe reformimit në gjendjen e tyre fetare, morale dhe shpirtërore. 5 मिनट बैठे और चले Atëherë ai më tha, और वो भी këto fjalë tuaja do të jenë zhgënjuese për politikanët amerikanë, हमारा कोई नहीं थे जहाँ तक मुझे që nuk po u jepni as rëndësi. उनसे 2 मिनट Pastaj ai më tha duke qeshur që sidoqoftë, कि क्या चाहते हैं unë nuk do të ndaj këtë shprehje me politikanët मुझे ऐसे amerikanë. लगा, जैसे ये कह रहा हो कि क्या मांगने आए हो क्योंकि पाकिस्तानियों के मुतालिक यही तस्वर है उनका शायद Sidoqoftë ky takim sigurisht do të kishte shumë rëndësi për atë që jepet pas botës. कि मैं तुम्हारे से कुछ लेने नहीं आया वो सूद मैंने सुखा था Pra, तुम्हें ये बताने आया हूँ ky takim do të kishte shumë rëndësi për atë që jepet pas botës materiale, ndërsa për ne अपनी पॉलिसीज बनानी चाहिए që jemi musliman hamedian, बहरहाल ky takim nuk mban asgjë të veçantë, as nuk duhet të kishte. के बाद गुफ्तगू Sigurisht ne duke shfaqe morale të larta, लेकिन ne u shprehim mirënjohje dhe i falenderojmë ata që morën pjesë në këtë ceremoni dhe dëgjuan fjalët tona. Po kështu, उसकी para ceremonisë gjatë takimit me musafir të ftuar, ताल्लुक है u takova
edhe me disa shërbyes fetar që shërbenin në ushtri dhe duke pasur kontakt me një ahmedian, edhe ata kishin ardhur në këtë eveniment. वहाँ आ जाए तो इनको इस्लाम की तालीम के कुछ पहलू बताए जाएं और Ata ishin 4-5 veta dhe njëri prej tyre më tha se nga që do të drejtoheni senatorëve dhe kongresmenëve nesër në Capitol Hill, दिन पहले a mos jeni pak CNN के emocionuar? नुमाइंदे ने मेरा इंटरव्यू लिया था Unë और बातों के ju अलावा përgjigja që jo as pak. कि Unë si është do të flas me anë të Kuranit dhe Islamit dhe unë nuk besoj që ka diçka për të shqetësuar apo për të emocionuar. Zoti më mundson që her pas here mbaj fjalime në vende të ndryshme. Pastaj e vetë më tha जिसकी वजह से मैं që nëse na thuhet neve, बड़े एक्साइटमेंट atëherë do të kishim shumë emocione. Pra edhe nëse जिससे ne shpesh mbajmë legjrata, por përballë tyre bëhemi nervoz. Kjo sepse edhe nëse ata janë shërbyes fetar për të kryer rite fetare, की बेहतरी की तरफ por i mbezotron materializmi कहने लगा dhe vetë emri Capitol Hill është një fantazm për ta. के लिए तो बड़ी धचके वाली Ndërsa për ata që besojnë në Allahun lartësuar, तुमों से कोई अहमियत një dhe të vetmin, çdo gjë buron për ti. हंस के कहने लगा कि मैं तुम्हारी ये बात बहरहाल इन सियासतदानों को नहीं बताऊंगा। तो बहरहाल एक दुनियादार की नजर में तो इसकी कोई Madje edhe ata që kundërshtojnë dhe akuzojnë xhamatin, हमारे नजदीक ndikohen ना है para politikanëve और të ना होनी tillë. चाहिए। Dhe për këtë arsye ndonë se हम अला अखलाक का मुजाहिरा takohen me politikanët dhe senatorët amerikanë, करते हैं kur nuk kanë pasur mundësi që të përcjellin mesazhin islamit të Allahut apo të Kuranit. इस फंक्शन Një से पहले median më rrefeu ये मुख्तलिफ se मुलाकातें pas हो रही kësaj थी। seanse një senator që bisedonte me फौजों senatorin ने जो tjetër मुख्तलिफ tha फौजों के चैपलन që ashtu duhet të jenë prijes musliman, वो të भी flasin drejt për drejt e pa हमारे frikë, गंदी की të ताल्लुक tregojnë realitetin në mënyrë dinjitoze. 4-5 आदमी थे। Pra edhe kjo ishte përshtypja e tyre. तो एक ने उनमें से मुझे Deri më कहा sot Zoti nuk u dha mundësi këtyre krerëve të shtetit, कि कल तुमने të vendeve कांग्रेस में musliman, और मैं कांग्रेस të vendeve वहाँ muslimane जाके कांग्रेस apo मैन और politikanë कुछ musliman से për खिताब करना për një है। gjë të tillë, sepse edhe këta तो prirën nervous तो nga नहीं हो रहे interesa हो। materiale. मैंने इससे कहा कि बिल्कुल नहीं, ऐसी मैंने तो कुरान और इस्लाम की बातें करनी है और मैं नहीं समझता कि इसमें कोई नर्वस होने वाली बात है। और Prandaj edhe të rinjt e xhamatit kur lidhin kontakte me liderët e shquar, lidhjet e tyre duhet të jenë kushtëzuar me këtë mendim që ne nuk kemi për të marrë diçka prej këtyre politikanëve. नर्वस हो जाते हैं Madje हम ne बहुत kemi për të ज़्यादा thënë diçka. देने वाले हैं। Ndjenjat e mirënjohje dhe falënderimet së pari dhe të përkushtohen Zotit. हैं तो चैपलन अपने Dhe kështu do të रसूमात अदा करने dëshmoni के se लिए si ju rritin bekimet बनाए në गए mirësi हैं, të ये Zotit të मजहबी लीडर समझ Madhërisht. लें। लेकिन दुनियादारी इन पर गालिब है। Nëse ne varim कैपिटल हिल का të जो नाम gjitha है वही उनके लिए shpresat vetëm me ata që jepen pas botës materiale, atëherë Zoti i Madhërisht, i cili është dhënësi i të gjitha dhuntive, वाहिद को मानने gjithashtu वाले gëzon fuqi के लिए për t'i marrë ato. खुदा ही सब कुछ है। Prandaj qëllimi ynë krahasuar, pra qëllimi ynë kryesor duhet të jetë vetëm lavdërimi dhe pëlqimi i Zotit të lartësuar dhe jo që lidhjet me liderët botror të jenë kulmi i arritjes sonë. ये लोग हो रहे हैं E as që të synojmë për të arritur diçka përmes tyre. कभी तौफीक नहीं मिली। इनकी भी मीटिंगें होती होंगी, बाद मिलते भी होंगे जाके कि इस्लाम का पैगाम पहुंचाएं, अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाएं, कुरान करीम का पैगाम Qoftë पहुंचाएं। Capitol Hill i Amerikës apo çdo abort tjetër shtetëror, kur nuk ka qenë pikësynimi i jetës sonë. तो Dhe एक as कांग्रेसमैन nuk do të ने jetë kur. एक Kjo दूसरे nuk से është shkalla më e lartë e arritjes हमारे sonë. एक एमडी Çdo musliman në median duhet të jetë i ndërgjegjshëm për qëllimin मुसलमान tonë लीडरों को kryesor, i इस तरह cili होना është चाहिए që कि të उनकी बात këshillojmë botën और që t'i हकीकत nënshtrohet बयान Zotit. और पुरजोर Ne kemi për të पालन करें। ngritur flamurin e të dërguarit të भारत Allahu एक sallallahu alaihi तरफ wasallam lart इन çdo लोगों को borri भी आज dhe तक çdo किसी flamuri मुसलमान लीडर tjetër को të kësaj bote. और बल्कि हुकूमतों के सरबराहों Ky को është qëllimi भी ynë. तौफीक नहीं अल्लाह ताला ने दी। इसलिए नहीं दी कि इन्होंने इनको दीन से ज्यादा दुनिया की तरफ रग़बत है। बस नौजवान Shumë kush हमेशा इस do të सोच ketë के साथ parë ताल्लुकात edhe në रखें MTA dhe mund të kenë lexuar në raportin e इन botuar दुनियावी लीडरों से se gjithçka कुछ që लेना kam नहीं, thënë बल्कि atje देना ishte है। bazuar në Kur'an dhe mësimet e vërteta शुक्रगुजारी të के Islamit. जज्बात सबसे बढ़कर अल्लाह ताला के लिए हों
और फिर Unë देखें nuk kam ndonjë कि cilësi अल्लाह ताला të के फजल veçantë në këtë punë. किस तरह बढ़ते रहेंगे। Madje veten time e konsideroj me याद njëri रखें, të pakt, जमात के कामों में por atë mesi të premtuar कभी selam të cilin po दुनियादारी përfaqësoja रास në नहीं këtë eveniment, Allahu i ka अगर premtuar दुनियादारों prisit e को tij अपना सब कुछ समझ dhe लिया prisit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke जो thënë खुदा nusirtu bir ताला robe. है जो इनाम देने Do me वाला thënë है unë jam i mbështetur, वो jam mbështetur इन nga इनामों ndikimi i fuqishëm. वापस लेने का भी हक Kur उनकी unë ताकत po में लगता nisesha për të marrë pjesë në këtë eveniment, है। बस हमारा dhe मकसद तो हमेशा në makinë po खुदा ताला lutesha, की हम atëherë më ra ndërmend që njerëzit mendojnë që ky është obori më i lartë, ना कि किसी दुनियादार kurse unë jam robi yt i përullur dhe po mbart mesazhin tënd. है Po shkoj atje कभी ना në हमारी इंतहा हुई përfaqësimin है ना e है ना Mesihut të इंशाल्लाह होगी। premtuar le selam. Pra, Mesihun tënd. Prandaj shfaqje edhe sot për mbushjen e हमारी fjalës जिंदगी का sate मकसद që i ke dhënë Mesihut të इन premtuar le दुनियादारों selam. से Duke कुछ हासिल thënë करना nusir और të इन तक birrobe. पहुंचना है और ना कभी चाहे वो अमेरिका का कैपिटल हिल हो या कोई और इस Dhe Allahu lartësuar ma pranoi ना këtë lutje वहाँ का फंक्शन dhe shumë muslimanë edhe median dëshmuan për ना këtë. होगा। Madje ishin edhe të tjerë që shprehen ashtu ये हमारी se sot इंतहा kemi नहीं, parë se një ndikim shpirtëror हमारी ushtrohen në इंतहा zemrat e हमेशा tyre. हर अहमदी को याद रखनी चाहिए। Anwar उसमें Mahmud पढ़ा Khan लिखा है, sahibi, उन लोगों से ताल्लुकात हैं। I cili është djali i Maulana Abdul Khan, वाहिद के आगे Abdul Malik Khan sahib, झुकने वाला दुनिया को Rahmet बनाना pas, है। dhe jeton atje në Amerikë dhe shërben edhe në këshillin qendror të xhamatit të Amerikës. तमाम ऐवानों Ka bërë një shkrim të shkurtër për këtë. Madje mendoj se ai duhet të botojë këtë shkrim tani në gazetën Al Fazl apo në revistat të tjera të xhamatit. और रिपोर्ट्स में भी Ky पढ़ा shkrim होगा, trajton gjendjen politike të atjeshme, si dhe वो कुरान की përshtypjet तालीम e की disa रोशनी prej politikanëve और dhe ky ndikim shpirtëror इस्लाम की तालीम dhe जो si ky ndikim shpirtëror vepron सच्चाई te की mbi ta. तालीम है वो कहने की कोशिश की। इसमें भी मेरी कोई खूबी नहीं, मैं तो अपने आप को कामिल Në मुआजिज këtë इंसान समझता हूँ। ceremoni ishin të pranishëm जिस 29 kongresmen की नुमाइंदगी में dhe senator. मैं Ishin इस të बात के लिए ftuar गया था, personalitete të shquara उसके nga think tank, आपके आका pra institucione और të हमारे larta आका shtetërore që hartojnë हज़रत मोहम्मद politikën रसूलुल्लाह qeveritare. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Ishin të ftuar nga Pentagoni, nga organizata jo qeveritare dhe profesor e të tjerë. वहाँ जाते हुए कार में जब मैं Gjithse numri i tyre shkonte afërsisht 110 मुझे veta. ख्याल आया Në कि लोग përgjithësi कहते हैं कि बड़ा ऊंचा ऐवान है thuhet ये। se e tillë është उस tradita atje që kongresmen dhe senator në qoftë se marrin pjesë në ndonjë aktivitet ata nuk qëndrojnë atje për shumë gjatë, pra largohen shumë shpejt. तेरे मसीह Sido मौत qoftë का ata e नुमाइंदगी में dinë जा रहा vetë shkallën e moralit të हूं। tyre. इसलिए Por çdo नुसरत और njeri रोग का जो वादा që हज़रत dikte मसीह që ata nuk से है qëndrojnë shumë उसका për नजारा një kohë shumë të gjatë. और अल्लाह ताला ने Ndërsa në këtë aktivitet përveç 2-3 senatorëve, और ये ज़ौक़ pra रखने përveç वाले 2 हैं apo कि 3 senatorëve që देखा kishin और इसका kërkuar इज़हार भी किया, leje बल्कि për दुश्मनों para, भी इज़हार किया gjithë të tjerët qëndruan deri në fund. कि नुसरत बिल रोग का नज़ारा हमने वहाँ देखा। Një burokrat i vjetër që kishte 15 vjet duke punuar अब्दुल në मलिक खान Capitol साहब के Hill, बेटे हैं, वहीं sa रहते हैं। se unë nuk kam Mërkëzi parë Amlar kur Misham që dhe वहाँ më shumë se 15 senatorë të kenë ardhur në ndonjë eveniment. जो मैं समझता Po हूँ kështu, उनको çfarë do छुपा के देना programi चाहिए të jetë, दूसरे सालों में। qoftë me krerët e shteteve, इन ata सियासतदानों nuk के rrinë për më shumë se वहाँ 10 के apo हालात के बारे में और इन 15 minuta. सियासतदानों के मुख्तसर Madje ai tha edhe diçka tjetër që ishte pak e çuditshme për mua. किस तरह Se aty gjendeshin politikanët nga të dyja krahat, pra nga majoranca edhe nga 29 opozita. कांग्रेस Unë kisha folur edhe për një senator të cilin e kisha takuar në 2008 पेंटागन से ताल्लुक dhe kishte një sjellje shumë arrogante. Ai jo vetëm që mori pjesë në eveniment dhe foli nga podiumi, por gjatë gjithë kohës që mbaja fjalën time, ai qëndroi të dëgjoj me vëmendje. रवायत भी है और यही कहा जाता है Për shkak të numrit të madh të pjesëmarrësve, pra përfshirë të ftuarit si dhe antarët e xhamatit na kishin caktuar salën më të madhe. Por prapse për shkak të pamjaftueshmërisë karrigeve, disa qenë kishin qëndruar në këmbë लेकिन dhe dëgjonin me vëmendje. Ata dëgjonin tema që nuk i përshtateshin natyrës së tyre, pra bëni drejtësi. Nëse nuk arrini të punoni me drejtësi, atëherë pavarësisht nga fuqia e madhe, ju s'mund të përballoni me pasojat që na kanosin. जो
Shtetet e fuqishme duhet të përkasin, duhet të përkrahin dhe kujdesin për shtetet të vogla. Ky është kriter thelbësor në vendosjen e paqes. Në Këshillin e Sigurisë dhe Kombet e Bashkuara, të gjitha shtetet duhet të gëzojnë të drejta të barabarta. Mos vështroni pasurinë e shteteve të tjera me lakmi për ta uzurpuar atë. Pra këto ishin fjalë që i ndava me ata dhe mund të them dhe pra këto ishin fjalë që ndava me ta dhe mund të them se këto fjalë nuk ishin të tilla që të përputheshin lehtë me tyren dhe politikën e tyre. Dhe të gjitha këto unë i shpjegova në bazë të Kuranit famlar. 2008 में मुझे मिला और बड़ा मुतकब्बराना रवैया था वो भी ना सिर्फ वहाँ आया हुआ था स्टेज पर Pas fjalimit tim, senatori i parë musliman i cili është një Afriko-Amerikan më tha që më pëlqeu shumë kur thatë që mos vështroni me lakmi pasurinë e vendeve të tjera. Ata dinë shumë mirë se si hartohet politika e tyre dhe si synohet për të rrëmbyer pasurinë e të tjerëve. Ai më tha se kjo fjalim duhet botuar sa më shpejt dhe duhet shpërndar. Një tjetër kongresmen më tha se kjo është një mesazh i cili i nevojitet Amerikës sot. Pra, kumtimi i mësimeve të Islamit drejt këtyre politikanëve u realizua vetëm nga mëshira e Allahut. Tani, s'dim se ata a do të veprojnë sipas këtyre këshillave apo jo, dhe a do të ndjekin këto këshilla apo jo. Por një gjë është sigurt që mësimet e bukura të Islamit janë plotësisht të sqaruara për ta. सलामती काउंसिल और यूएनओ में बराबरी पर तमाम कौमों को बैठना चाहिए दूसरे मुल्कों की दौलत पर नजर न रखें Prandaj lavdërimi i vërtet i përket vetëm Zotit të lartësuar, i cili na krijoi këtë mundësi. Dhe çdo musliman ahmedian duhet të jetë i ndërgjegjshëm për këtë bindje. Unë edhe gjatë takimeve të mia me këta politikan unë u tërhoqa mendje ndaj vendosjes së drejtësisë. Nëse ata në të vërtetë interesohen për vendosjen e drejtësisë, atëherë jo vetëm që bota do të mbahet, jo vetëm që bota do të mbrohet nga shkatrimi, por do të ruhen edhe këta. Në të kundërt do të veprojë caktimi i Zotit. सब तक पहुंचाना चाहिए जल्दी और ये कांग्रेसमैन का तबसरा ये था कि ये पैगाम Edhe në Kanada, alhamdulillah, sekretari i punëve të jashtme të në xhamat atje është një i ri, një djalë i ri. Ai dhe ekipi i tij kanë zhvilluar kontakte të reja me figura të shquara, duke ruajtur edhe ligjet të vjetra. Kështu që edhe ata duhet të jenë robër mirënjohës ndaj Zotit, i cili u mundsoi që t'ia ofronin kontributën xhamatit. Edhe të përcjellin këtyre personave të shquara mesazhin e drejtësisë dhe të vërtetës. Edhe atje ata kishin organizuar takimin tim me shumë politikanë dhe personalitete të tjera për të shndruar këtë botë në vatrën e paqes dhe harmonisë. Është më rëndësi të mësojmë këtyre politikanëve dhe shtresës së intelektualëve këto mënyra. Atëherë në Kanada u zhvilluan dy ceremoni. E para ishte një recepcion ose të themi përurimin e salës së re të xhamatit të Kanadas, që quhet Tahir Hall. Në këtë ceremoni qytetarët vendas ishin në numër të konsiderueshëm, ku shquheshin politikanët dhe intelektualët e të tjerë. Ne gjetëm një rast të volitshëm për të treguar atyre mësimet të bukura të Islamit. Përshtypjet e disa prej të ftuarve janë mjaft të këndshme. Në dashur Allahu këto përshtypje të ndryshojnë edhe mendjen dhe politikën e tyre. Amin. दुनिया को पूरा अमन बनाने के लिए इन बड़े सियासतदानों को समझाना भी जरूरी है। Do të them edhe këtë që përpara një institucion do të them edhe këtë që përpara një institucion shtetëror që ndihmon organizata humanitare dhe ato jo qeveritare, kishte ofruar
kishte कहने ofruar के gjemati मुताबिक që t'i jepte नया बनाया हॉल pothuajse उन्होंने 2.5 इसका milion $, इफ्तिताह था për ndërtimin e këtij जिसमें मुकामी objekti. कैनेडियन की खासी तादाद Pra, थी një pjesë të përballonte gjematin सियासतदानों dhe की sa भी pjesën दूसरे tjetër पढ़े të लिखे लोगों की भी përballonte shteti. जिन्हें Kur इस्लामी unë तालीम mësova की për रोशनी këtë, में atëherë i thash gjematit कहने të का मौका Kanadas që मिला ti kthente ato para बाद duke मेहमानों की falendëruar तरफ से shtetin. मुझ तक पहुंचे हैं Dhe nëse तो बड़े gjemati ka mundësi atëherë le të ndërtojë अल्लाह vetë. करे कि मसूद Allah तबके bekoj përpjekjet उनके e ज़हनों को gjematit dhe बदलने वाले और उनकी mundsoj पॉलिसीज को बदलने वाले भी हों gjematit ndërtimin e këtij objekti bashkë me ndërtesën इसी e re ताहिर हाल के बारे में पहले të Xhamia ये भी Ahmedia, बता दूं pra të Fakultetit të कि Teologjisë, पहले एक me हुकूमती një इदारे investim ने për disa milion dollarësh. बाज चैरिटी इदारों और एनजीओ की मदद करते Alhamdulillah, ky हैं gjemat realizon तकरीबन këto 2.5 plane मिलियन me shpejtësi डॉलर të देने madhe का dhe është një gjemat वादा किया था इसकी që तमीर में shuhet कुछ për हिस्सा shpirtin e जमात डाल दिया sakrificës. ये देंगे Allahu जब मुझे ashtoft पता लगा तो मैंने pasurinë dhe कहा numrin e बेहतर ये tyre. है कि शुक्रिया के साथ इनकी रकम E वापस कर sepse दी जाए ndërtesa e xhamias अगर बना ishte सकते bler, हैं तो por Allah Taala shumë ne shpejt fazil ajo फरमाया, ajo जमात को ndërtesë doli तौफीक pa दी mjaftueshme. और कई मिलियन Tashmë डॉलर janë खर्च bërë करके dhoma të ये mira për हॉल और इसके साथ जामिया mësimdhënie, अहमदिया की इमारत si dhe जमात ने zyrat. बनाई है Medreseja tashmë कनाडा की ndodhet जमात की मसाजिद के भी बड़े në मंसूबे हैं Peace Village dhe kështu कई krijon मिलियन डॉलर के mundësi मंसूबे më हैं। të mirë për अल्लाह ताला के फजल से kontrollin e saj. ये मंसूबे Inshallah, si vjet xhamia do të vendoset në godinë e re. कुर्बानी करने वाली जमात है Pra, अल्लाह ताला zemra na इनके mbushet me अमवालों को lavdrimin e उसमें Zotit बरकत duke डाले। parë këto bekime. जामिया के लिए Allah e bëft çdo जो antar të अभी तक xhamatit इमारत mirënjohës इस्तेमाल të हो रही vërtetë थी, dhe lavdrues të वो sinqertë të खरीदी Zotit. इमारत थी Amin. लेकिन वो छोटी पड़ गई थी अब Për अच्छे shkak të lidhjeve të क्लासरूम्स, ngushta me दफातर xhamatin, वगैरह इसके साथ बन गए guvernatori हैं और पीस Ontarios विलेज में me जामिया shumë këmbëngulje kishte जहाँ kërkuar që të कंट्रोल organizonte वगैरह një भी recepcion निस्बतन për आसान है। xhamatin. इस साल Alhamdulillah, इंशाल्लाह जामिया शुरू हो जाएगा xhamati ka marrëdhënie shumë të mira me इन qeverinë तरक्कियात को në të देखकर gjitha भी nivelet e saj. अल्लाह ताला की Kur हमसे ai दिल भर जाता है mësoi se unë po vija në Allah Kanada, i shprehu जमात के dëshirë हर për ta फर्द को shtruar një recepcion për हकीकी mua. शुक्रगुजार Kur और unë हमद करने ja वाला tregova pa mundësinë जमात time के ताल्लुकात की वजह për से pjesëmarrje वजीर आला ओंटारियो ने për shkak të Bada zor harxhimit të kohës gjatë vajtjes dhe Kërkesat ardhjes intizam në kiya tha। zyrat e tij apo në अल्लाह ताला के sekretariat. फजल से जमात के वहाँ Atëherë ai हर mu level përgjigj पे se nëse ताल्लुकात हैं। është vetëm çështja e जब kohës, मेरे कनाडा आने का पता atëherë चला unë do të organizoj këtë recepcionin në ndonjë कि hotel वो मेरे afër qendrës së section करना xhamatit, चाहते हैं por ju duhet të vini patjetër. और मेरे इस वजह से Pra, इनकार पर के वक्त Për थोड़ा këtë है arsye और unë nuk kisha asnjë शहर arsye में जहाँ tjetër वजीर për të आला mos का दफ्तर pranuar है, ftesën e सेक्रेटेरिएट tij. है या Kështu që जहाँ भी इंतजाम करना था ai na ftoi në darkë dhe prezantoi xhamatin me fjalë shumë të bukura. उसमें Përmendi edhe marrëdhëniet e tij me xhamatin, si dhe kontributet dhe aktivitetet e xhamatit. तो मैं आप Unë gjeta rast रहायश के करीब që gjatë atyre 10 dhe 15 minutave tu tregoja pjesëmarrësve mësime të bukura të Islamit. गुंजाइश भी नहीं थी Pra, për sa u përket marrëdhënieve me politikanët, si zyrtarët, और बड़े अच्छे अल्फाज में si zyrtarët po ashtu individët e thjeshtë të xhamatit kanë जमात के कामों का जिक्र marrëdhënie shumë të mira me të. उन्हें भी वहाँ Prandaj, siç kam thënë më parë, se këto marrëdhënie të mira burojnë vetëm nga mëshira dhe bekimi i Zotit, dhe jo nga përpjekjet individuale të ndonjë të ri. कनाडा जमात के पास अहदेदारों के भी अच्छे ताल्लुकात हैं और आम लोगों के भी Alhamdulillah, në përgjithësi, xhamati i Kanadas është shumë i avancuar në sinqeritet dhe besnikëri. जैसा कि मैंने कहा हमेशा Në ये fjalimin e याद javës së kaluar, रखें कि ये अल्लाह ताला kisha के shprehur फजल की pak वजह से kënaqësinë है, time për shkak të ना disa कि mangësive किसी në organizimin नौजवान e की या किसी gjelsës. शख्स की जाती वजह से Kur unë po takohesha me antarët e xhamatit, ata më kërkojnë falje me sy कनाडा të जमात përlotur अमूमी तौर पर apo me anë të letrave të shkruara drejtuar mua. मैंने गुज़श्ता खुतबे में उनके निज़ाम में बाज़ खराबियों की वजह Në से fakt nëse jam इंतज़ामात में shprehur disi i कुछ नाराज़गी का pakënaqur, इज़हार वहाँ किया था atëherë pakënaqësia ime ishte me përgjegjësit dhe vullnetarët që ishin në detyrë. उन्होंने भी बड़ी Sigurisht gjatë gjelsës mbeten disa mangësi që u shfaqen ose nga organizatorët ose nga individët. मेरी नाराज़गी का इज़हार अगर Gratë थोड़ा ishin सा था, ankuar për një pjesë të tyre तो वो मुतलका को शोबाजात के बारे में था उनके ओहदेदारान से था ku pa pushim ना कि dëgjohej vetëm वादी zhurmë. जमात से। Të gjitha këto mangësi mund të shmangen nëse ही था जो मैंने ये përgjegjësit कहा था dhe shërbëtorët apo कि shërbëtorët इनका në ख्याल ना detyrë तो ti जलसा अमेरिका में përmbaheshin मुनक़िद किया जाता। detyrës së tyre. बस मुझे अफराद जमात से उमूमन तो कोई शिकवा नहीं हुआ हाँ जलसे के दौरान बस जो होती हैं Pra nëse dikush duhet të kërkonte falje, atëherë duhet të ishin këta përgjegjës apo vullnetarë që kishin detyrë. हुई तो
gjë që nuk u shkoi mendja për Ahmedian të thjesht, ख्वातीन का हर जगह gjë që nuk u shkoi mendja për Ahmedian të thjesht, burra apo gra kishin shqetësim të madh kur shoh për kushtimin e madh dhe fisnikrin e pakrahasueshme të xhamatit të Kanadas, atëherë zemra më mbushet me lavdrimin e Allahut të lartësuar. Rreth lokalitetit të xhamatit të quajtur Peace Village është shtuar edhe një lokalitet tjetër. Pra janë bërë shtëpi të reja dhe edhe më tan rrugës. Sipas mendimit tim, janë rreth 1000 shtëpi të Ahmedianëve. Prandaj aty gjithmonë ka gjallëri dhe lëvizje. Gjithmonë të duket se jene kulturën dhe shoqërinë ahmediane. Alhamdulillah, siç kam thënë edhe më parë, dhe duke parë për kushtimin dhe besnikrinë e tyre, zemra në mbushet me lavdrimin e Zotit. Se çfarë njerëzish që Allah lartësuar ja ka besuar xhamatit të mësuesit e premtuar selam. Është një xhamat që ka prekur edhe kufirin e përkushtimit ndaj kalifatit. Pra ka arritur në kulmin e dashurisë ndaj dhe të përkushtimit ndaj bindjes në bindje ndaj kalifatit. Siç kam thënë, që çdo ditë në Peace Village ishte një gjallëri, nga që po na afrohej Ramazani, prandaj nuk kishim shumë ditë. Unë duke parë sinqeritetin dhe përkushtimin e tyre, dëshiroja të rrija edhe pak atje. Edhe ky është ndër bekimet e pashteshme të Allahut të lartësuar ndaj nesh, që vendi ku mbahet gjelsa pra tubimi vjetor për shkak të disa arsyeve në del i pamjaftueshëm. Janë hasur vështirësi në gjetjen e vendparkimi, prandaj duke marrë parasysh këtë arsye, xhamati i Kanadas duhet të marrë në konsiderat hapësirën e gjelsës. Ata nuk duhet të shqetësohen shumë se si do të shkojnë përgatitje dhe organizim, sepse nëse Allahu po zgjeron nevojën atëherë, ai sigurisht do të mundsoj edhe organizimin. Por vetëm me kusht të jemi robër mirënjohës të angazhuar në lavdërimin e Zotit. Dua të them edhe diçka xhamatit të Kanadas, sepse në Amerikë, në Kanada, po kështu edhe këtu në Angli, kanë ardhur shumë persona nga Pakistani që kërkojnë azil në këto vende. Këtyre personave do të them se Zoti i ka bekuar dhe për të tërhequr më shumë mirësinë, mëshirën dhe bekimin e Zotit, u duhet që të lidhen me Zotin në vend që të përhumben në dynja. Ata duhet të mbajnë parasysh porositë e Allahut, pëlqimin dhe kënaqësinë e Tij. Dua të them këtyre të rinjve që sa më shumë do të lavdroni Zotin, duke kujtuar mirësitë dhe favorit e Tij, aq më shumë do t'ju rriten bekimet e Tij. Mos harroni këto vështirësi, ato shtrëngime dhe shtypje për shkak të cilave keni ardhur këtu. Ashtu ku nuk do të harroni Zotin. Të sapo ardhurit, qofshin gratë o burrat nga Pakistani, ata gjithmonë duhet të përpiqen për të shfaqur morale të larta, që jo vetëm që të fitojnë mirësinë e Allahut dhe të Allahut të lartësuar, por që të bëjnë përshtypje të mira edhe ahmedianëve të tjerë këtu. Mos harroni që shpërngulja juaj të mos jetë vetëm për të fituar botën, por të jetë edhe për hir të besimit. नए आने वालों को हमेशा अपने नेक नमूने कायम करने की तरफ तवज्जो रखनी चाहिए, औरतों को भी मर्दों को भी. Inshallah pas 2 ditësh fillon edhe muaji i përgatshëm të Ramazanit. Kurse në Amerikë dhe Kanada po niset të nesër. Çdo musliman ahmedian duhet të angazhohet për të fituar sa më shumë nga ky muaj i përgatshëm. Duhet të përpiqeni që të ngrini ibadetet dhe faljet tuaja në nivelet më të larta. Këto ditë janë për të thithur dhe për të tërhequr mëshirën e Zotit. Çdo musliman ahmedian duhet të angazhohet për të fituar sa më shumë nga ky muaj i përgatshëm. Zoti na mundsoft të gjithëve me qëllim që të shohim më shumë ndihmën dhe përkrahjen e Zotit në jetën tonë. Allah na realizoft. Amin. Tani pas faljes së xumas do të udhëheq edhe 2 falje të gjenazes në mungesë. Gjenazja e parë i përket një shahidi, një martiri. Chaudhry Naim Kundal sahibi është emri i tij. Është djali i Chaudhry Abdul Wahid sahibit dhe punonte në njësin Orangi Town të qytetit Karachi në Pakistan.
ai u martirizua dije, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. मैं जुमे की नमाज Ne के jemi të बाद Zotit edhe tek ai दो të जनाजे भी kthehemi. पढ़ाऊंगा। Gjyshi i tij ishte i ndjeri Maulana Khurshid Alam sahibi. हमारे एक Shahidi kishte शहीद lindur në जिनको vitin कल शहीद किया गया है, 1961 चौधरी नईम अहमद me कुंदू साहब origjinë का है। ishte nga qyteti i Sargodas dhe në vitin 1961 ishin shpërngulur कराची के बेटे थे। në Gondel Fam कल Kotri शहादत हुई है। dhe në fund u vendosën në Orangutan Karachi. Gjyshi i tij kishte pranuar xhamatin në vitin 1914 në kohën e kalifit të dytë, ndërsa gjyshi ishte ndarsuar në xhamat më vonë. I ndjeri Rahmet Pas kishte mbaruar masterin ekonomik si dhe në administrim biznesi. Ai punonte pranë Bankës Qendrore të Pakistanit në cilësinë e asistent drejtorit. Për sa i përket ngjarjes së martirizimit, ai me datën 19 korrik në orën 8 e një qerek, si gjithmonë, doli nga shtëpia për të nisur për në bankë. Zakonisht ai kalonte një rrugicë të ngushtë për të dalë pastaj në rrugën kryesore, ku e merrte makina e bankës dhe i çonte atje. I ndjeri kur hyri në rrugicë, dy të rinj i dolën përpara dhe i qelluan me armë. Plumbat e goditën në kokë dhe dolën nga ana tjetër. Dhe kështu Neim sahibi u martirizua në vend. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I ndjeri shahid shërbente si presidenti i xhamatit në Orangutan që prej 11 vjetësh. Para se të merrte këtë detyrë, ai kishte shërbyer si kryetari i organizatës së të rinjve të nisjes Orangutan dhe më përpara kishte shërbyer si kryetar lagje, sekretar për UFNO, mësues i fëmijëve të xhamatit dhe po kështu me detyra të tjera të ndryshme. Ishte njëri shumë i shoqërueshëm, i sjellshëm dhe i butë. Banorët e lagjes gjithashtu kanë shprehur po këto konsiderata për të. Prej pak kohësh situata ishte tensionuar në Orangutan dhe ndjeri kishte marrë disa kërcënime nga kundërshtarët. Por këto nuk i kishin trembur as pak. Ishte njëri guximtar dhe trim. Me bekimin e Zotit ishte ndarsuar në sistemin e vasijetit, duke dedikuar një të dhjetët të gjitha ardhurave të tij për hir të Zotit. Disa jo ahmedian që kishin ardhur për ngushëllim gjithashtu përmenden për virtytet e tij të larta. Ai kishte disa vjet që vinte këtu në Angli për të marrë pjesë në xhelse. Tu qëndronte pranë një familjeje dhe vajzat e saj familjeje më kanë shkruar se sa herë që vinte në shtëpinë tonë si musafir ai sile si mikpritës për të tjerët, pra u shërbente të tjerëve. Ishte aq i përullur dhe aq modest që kur lyente këpucat e tij, lyente edhe ato të tjerëve. Në vitin 2007, kur ranë shira të mëdha gjatë gjelses, familjarët kur u kthyen në shtëpi, këpucat e tyre ishin përballtur nga shiu dhe nga balta. Prandaj ata i lanë ato këpucat e dera. Për ata u zgjuan të nesërmen këpucat e të gjithëve ishin vendosur me kujdes dhe të gjitha shkëlqenin të pastra dhe të lyera. Ai gjatë natës u kishte hequr balë të gjitha këpucave të familjarëve, si dhe të musafirëve, i kishte pastruar, i kishte larë dhe në fund i kishte lyer ato. Ishte njëri shumë modest dhe i përullur nga natyra. Ai nuk kishte asnjë fëmijë. Bashkëshortja e tij ka dëshmuar se ndjeri kujdesej shumë për atë. Thotë se im shoqi më kishte dashur më shumë se sa më kanë dashur prindërit e tij. Allahu u lartësoft gradat të ndjerit dhe ja largoft këto ditë të vështira Pakistanit sa më shpejt. Amin. पाकिस्तान में खत्म करे। Si të kam thënë se duhet t'i përkushtohemi shumë lutjes, sidomos gjatë këtyre ditëve të Ramazanit. Pra ahmedianët e Pakistanit dhe ahmedianët në përgjithësi, kudo në botë, duhet të angazhohen në lutje që Allahu lartësuar i ndroft këto ditë të vështira sa më shpejt. Gjenazja e dytë i përket Sahibzada Hazrat Mirza Hafiz Ahmad Sahibi, i cili ishte djali i kalifit të dytë radhiyallahu. Ai ndroi jetë në mesnatën e 14 dhe 15 korrik në moshën 86 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ummi Nasir sahiba ishte nëna e tij. Ai fliste në butësi dhe sile me të mshuri, me të varfërit. Kishte mbaruar fakultetin e xhamatit për teologji dhe pastaj Hazrat Khalifi Dyut i kishte dërguar në provincën Sind që të kujdese për tokat e xhamatit. Ai ishte angazhuar me këtë detyrë derisa u mbyll kjo punë. Dhe pastaj filloi biznes. Ishte shumë i lidhur me sistemin e kalifatit. Më shkruante vazhdimisht. Ai ishte daja im dhe gjithmonë më shfaqi një ndjesi të sinqertë dashurie. Allahu i lartësoft shkallët në xhenet dhe i falt. Amin. Inshallah, pas faljes do të udhëheq edhe faljen e xhenazës në mungesë për këta dy persona. अब ये नमाज में जैसा कि मैंने कहा है कि नमाजों के बाद इनका नमाज के बाद नमाज जनाजा अदा होगा. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.